çfarë ndodh të dielën kur hapen qendrat, kur mbyllen si të 29 është shtunë. 9-ta po. Është 29 është shtunë. Se jemi mësuar kështu gjithmonë në Shqipëri me zgjedhjet të dielën. Votimi do të jetë nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 7 të darkës. Ky ka qenë udhëzimi i kryesisë. Presim përcaktimin përfundimtar të qendrave të votimit, por që normalisht për tradit ka qenë gjithmonë selit për kace të secilës deg. Kështu që njësia dy do votojnë në zyrën e saj pranë rrugës së pranë shkollës së baletit. Proces normal, siç ka ndodhur gjithmonë, besoj që do ketë pjesëmarrje të kënaqshme nga konstatimet që un kam edhe takimet që kemi me anëtarët. Besoj që do ketë pjesëmarrje të kënaqshme, sigurisht brenda kufive të kësaj situate politike që ka Partia Demokratike, sepse ne nuk kemi më PD-ja që kemi qenë para dy vitesh, kemi firot për kace tashmë, por që po, besoj që do ketë një pjesëmarrje të kënaqshme, jo të konsiderueshme. Falenderoj shumë që isha me ne. Faleminderit, ju urftesa.